Sot është emisioni i fundit i ADN-ës për këtë edicion dhe kjo është emision i 25 pra në radio televizionin në Shqiptar. emisioni i si që e dinit ndërruar të leshikues u transmitua dhe do transmitohet edhe sot në valet e radio e rëtëshë 2 dhe në rëtëshë satelit. Pra, ky vit kjo vitë që kaloi, Këtë vit që kaloj pati në hapsiren mediatike dhe ADN-ën. Unë jam përpjekur gjatë këti viti që të siel të kju, një ligjerim, një ose emi përpjekur gjithë bashk me stafin që ka organizuar këtë emision që të cjelim një ligjërim tjetër. Dhe vëmëndjen në këtë radhë, vëmëndjen për komentin tim, ja kam kushtuar pikërisht ADN-ës, pra qëfar ishte ADN-ëja, qëfar paracita unë këtë vit, që farë solëm, që farë u përpoqim që të silnim të re në hapsirën mediatike. Pastaj, me qënëse jemi në periudën e verës, kanë vequar dy njarjet të tjera për ti trajtuar. Kam të fëtuar në episodin e parë që unë e kam qëtur demokraci, me gjithse lidet me problemet e letërsis, kam të fëtuar mikun tim, kolegun tim, studiuesin e njohur, kritikun bashkim kuçuku, që është një dëshmi e gjallë e zhvillimit të letërsis shqiptare në të dyja periudat, me atë do të flasim për letërsim, po do të flasim edhe për një qështje që aje ka ndjekur me interesin më të madhe, me një pun, dhe ka zhvilluar një pun voluminoze, që është ajo që ka të bëj me enciklopedinë Kadarane, që e ka realizuar bashkë me një kolege në vetë, dhe një studim tjetër i jashtë zakonëshëm, që është aji se si kritika botërore ka vlerësuar veprën e Kadares. Por, për para se kurse në pjesën e dytë, unë kam zhvilluar një intervjist me kompozitorin Aleksandr Vezuli, që fëse ju kujtohet, aji është autori këngës Anita Bitrit, mosu u në vito mos mosu, Ka dhe një frasë tjetër që mua të ashtë nuk më kujtohet, por do të dëgjojmë këngën gjatë emisionit. Pra intervista me të, që unë realizova para disa kohër, sepse e jeton në Amerikë, do të shfaqet në pjesën, mos u në mos u gabo, do të shfaqet në pjesën e dytë. Atere, letë filloj me njëherë pa unë burko me komentin tim, sigleta dhe komentin. Thank Komentin timu e kam titulluar ADN, një përpjekje për një ligjerim dryshe. Kur një vit më par nisa emisionin ADN, Ard, Demokraci, Natyr, veç të tjera është dëshiroja që sa do pak në ekranin e televizionit publik të vinte një ligjerim tjetër. Kjëlimi ishte dhe është një kërësisht që të ndërtoja një formë bashkë bisedimi me një argument nga fushë e artit, demokracis dhe natyrës, dukeftuar në studio ata profesionistë që kanë lënë gjurë në apsirën në publike shqiptare dhe duke ndje kur parimin e interpretimit të një dukurie me sa më shumë argumente. E pata njësur me muzikologun dhe dirigentin e njohur Eno Koqo, i cili, sidomos me veprën madhore të ti u dhe isos vokale, ka shpjeguar originën e këngës labe, por ka zbuluar gjithashtu edhe se këndimi bizantin në kishën arbëreshe është një vler unike që ruet edhe sot i pa prekur nga ndikimet orientale që erdhen më vonë në kishën Bizantinet të Stambolit. Me e biseduam edhe për originën dhe natyren e këngës qytetare korçare. Një personalitet tjetër i kulturës shqiptare ishte dhe plumb kula, a i tregoj veprën dhe botimet e ti në ADN, ashtu si kunder, muzikanti i shqyuar, Zhani Ciko, soli përvojën e madhe të ti në dhe të familje Ciko në kulturën shqiptare. Me fëllum gjufin, Fatos Tarifën, Merobazën, Frokçupin, Mustafa Nanon dhe Flamur Kuqin, biseduan për demokracinë e plagosu shqiptare dhe krizën e zgjatur të tranzicionit, duke vequar një jarje, si ajo e themelimit gazetës së par opozitare rëdëm me Frokçupin, por edhe dosin e gërdecit me Merobazën. Me studiues të rinjë si Artan Hoxha, Sokol Qunga, Adri Nurelari, Edona Lukace, apo Etleva Dyrmishi nga Shqipria dhe Kosova, por edhe me Gentian Zyberin, pedagog në Oslo, Abit Ogjën nga Skëndere i Kosovës, por pedagog në Norvegji, Armend Bekaj nga Prishtina, por pedagog në Suedi, dhe Arben Ayrullau nga Prishtina, Gëzin Visoka në Dublin, apo përparim Gjaferi në Australinë e Largët, Me të gjithë këta pra, u përpojë të tregojmë historinë e përplasje ndër shqiptarë dhe konfliktet e fundit në botë, si dhe konfliktin e veritë Kosovës duke dekonstruktuar narrativat dhe mitologjinë që përdorë zakonisht retorika e politikës në Balkan dhe më gjarë. Ata solën mënyrën e sot me europianet vështrimit të dukurive shëqërore dhe paracitën edhe botimet e tyre me vlerë në revistat e njohura në Europë. Një vënd posaqëm zunë në këte emision të adënës edhe personalitetet nga fusha e shkencës, brënda dhe jashtë vëndit. Kjo në filim, akademik Arben Merkoqi të regoj e ti botërore në fushën e nanoteknologjisë. Këtu u paracit për her të par projekti mëj math që ka realizuar ndo një her, ndo një fakultet shqiptar dhe që është aji nanoteknologjisë që po realizohet në vëndin tonë me fondet e bashkimit e Europian dhe në bashkëpunim bashkëpunime një universitet në Prag dhe me institutin e nanoshkencës në Barcelon që drejtohet nga akademiku jënë Arben Merkoqi. Në Shqipëri, ky projekt drejtohet nga pedagogët e shkencave të natyrës Majlinda Vasjari dhe Besnik Bare. Akademikës i Aurela Anastasi apo Gen Sulqebej të reguan se përse ligji nuk drejton e ndëj jetën e shqiptarve, si që argumentoj pedagogi Anastasi, dhe përse kërkimi në shkencën shqiptare dhe në atët mjekësi si domos, nuk po ndoth e ndëj, si që ta zotis su Alban Yulli po ashtu të regoj gjëndje në realet të shëndetit publik, ndër shqiptar, por një mjek tjetër i shquar, gentian zika të regoj dobit dhe rezijet të ndërhyrjes plastike në vëndin tonë ndërsa fizikani nga Kosova Shukri Klinaku të regoj aventurën e ti në interpretimin ndryshe të relativitetit Einsteinit, ndërsa Shpen Shahini nga Universiteti Bujqësor dhe gazetari Marash Mirashi të reguan se shfar përndodhë në bujqësin shqiptare. Akademik Albert Doja nga Franca të regoj përvojnë e ti në debatet shkencore me studiues të huaj që anojnë nga interpretimi ideologjik negativ për identitetin e shqiptarve, kurse pedagoge e mine sa nga Gjermania, foli për poezin transcendentale. Shkencëtart nivellit botëror si Niko Qafoku, Arjan Dursi, apo Ornella Darda, solën a një pamje tjetër të nivellit ku kanë arritur disa nga shkencëtarës shqiptar në botë. Arjan Dursi është ndër ata që po punon në shtetë të bashkurat Amerikës për korrigimin e inteligencijës artificiale me anta asaj që e e quen ingjineria e besimit, një projekt ku a është i përfshirë dhe për të cilin është vlerësuar në shëbarë. Niko Qafoku, që punon në laboratorin e famë shumë kombëtar Pacific Northwest në Washington, është pjesë e programit teknologjik për kapjen dhe azgjesimin e masës o dioksidit të karbonit në atmosferë. Ornella Darda, me studimin e saj për gjuhën e kompjuterit, u zjot një nga 5 shkenstaret femra më të mira në botë. Të gjithë ta pra ishën tëftua në ADN. Arë demokraci natyr, ose ADN, ishte edhe një përpjekje për të reaktivizua narrativën shkencore dhe të kuptueshme për natyrën. Profesor Perikli Kirjasi, Aleko Miho, Tauland Bino, Erald Zeka, apo Elir Hebovia, stollën informacione për një botë që e përmëndim shpesh, përse është e bukur, por që nuk e dim edhe se sa e vlefshme është ajo për ne. Një vështrim tjetër për natyrën humane dhe evolucionin e gjinive soli antropologja Ina Bajramin ADN, Avni Alcani apo Elton Chaushi folën për turizmi dhe monumentet e mëdha të natyres së këtë vënditon si përshëmë shpela e remitit që të regoj Avni Alcani. Një ndër qëllimet ADN-ës ka qënë që në qëndër të ishte një argument kulturor. U përpokim disa herë me shkrimtarin dhe studiuesin e njohur Ardian dhe Biu, por dhe me gjuhëtarin e njohur gjithashtu Gjevat Loshi, për të treguar se qfar përfajson sot narrativa për kulturën, albanologjin dhe si e përjetojmë atë, përse janë shtuar albanologët alternativë dhe përse profesorati shqiptari, institucionve albanologike dhe akademia e shkencave nuk shfaqen sa edhe si duhet në publik, në mënyrë që të mos lënd dijen e kësaj fushë në dorë të amatorve. Iftuar ishte dhe akademik Ardian Dreca, pedagogu i filozofisë në Universitetin e Urbinos, me të cilin folën për Kirkegardin e për Nicenë. Gjarjet kulturore të kësaj periude ishin shumë, por në vequan botimin ardianve biut nga vijimi ciklit me rëfenjat të Zotit Shyti, që nisin me rëfenjat të Zotit Shyti, vijojnë me kusuret të Zotit Shyti dhe tani në fund kjortimet të Zotit Shyti. Që në emisionin e par, ishte iftuar Muslim Pashaj për të folur për romanin e ti historik Mehmet Shehu. Erdi pasaj Anisa Markarian dhe folin për shtëpijat e Selvia, Vera Bekteshi për veprën e saj të fundit, pusullat të verda dhe dritanë sulqebe për romanin Koastrale. Por edhe regjizori Altin Basha dhe gazetari Aleksandr Qipa, stërmbesa e hoxat asinit ma Halili, solën në ADN jetë kjo solën uh, ADN jetë në ADN jetën e këti personalitetit dhe veprën e ti, si dhe të rinjë të lova fest që solën freski në ADN, ashtu si kunder dhe Felicita Jakoel në ditën e shoas, solën pra të gjithë ta një atmosfer tjetër, me, dhe kjo e fundit me librin e tjatit, Josef Jakoel, Izraelitet në Shqipëri. I kushtova një hapsir të madhe piktorit më të mirë shqiptar, ati që në pejzajtë dhe portretet ka shkrir në një në gjyren me perceptimin e im të vështrimit ekspresionist. Aja është Nazmi Hoxha. E lash për në fund që të veqoj botimin e merobazes për Kosovën, Republika e tretë që e të libri ti, historia politike e Kosovës 1989-1999, sepse kjo është një nga veprat më të plota dhe me një vështri modern për të kuptuar se si uruajt patriotizmi shqiptar në Kosovë për të ndërtuar një shtetë tjetër me shqiptar Kosovën. Kam vequar edhe general Sandr Leshen dhe librin e ti u theqja u shtarake, globalizimi dhe i Shqipëris, për të theksuar formimin e thell dhe të ratë një personaliteti si general Leshen, i cili ishte iftuar disa her në ADN. Një shkrimtar tjetër me origin nga Himara, që jeton në Greqi, ku është bëri famshëm, ishte në ADN bashkë me përkëthyesen apo ambasadoren që lidh Greqin me Shqiprin për mes kulturës. Ata ishin shkrimtari Kristos Gezos dhe libri ti Balta dhe Elana Gjako, përkëthyesja e talentuar. Kjo edicion i parë ishte vetën filimi, por pritja e publikut ka qënë impresionuese. Sidomos në kanalin YouTube të rëtëshës, ADN u vizitua nga qindra mira të edhe njëherë falemderit për vëmëndjen që kini treguar, të, të shpresojmë në vazhdimin e këti emisioni dhe të shpresojmë gjithashtu që vëmëndja juaj nuk do të bjerë, por ju siguroj që edhe impenjimi yn praj stafi që realizon dhe imi për që realizon adënën do të jetë më i mafë. Ky ishte komentimi. im.